Dita e premte, duket se nuk ka nisur mirë për reperin. Goldegji. Goldegji për mes logarisë ti në Facebook ka bërë të ditur se është në zi, pasi që ka humbur një person shumë të shtrenjtë për te. Subscribe kanalin Shqipëfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Kështu ka treguar mes tjerash në postimin e ti, duke i uruar parajsën. Të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Zoti të mëshiroft Agadani. Gjeneti qoft vend takimi ën i përhershëm. Faleminderit për dashnin që më ke dhonë gjithmonë në jetë.